Sot kemi një vendim që ka të bëjë me rialokimin e fondeve për sa i përket shërbimit spitalor nga skema detyrueshme kujdesit shëndetësor, ku në kuadër të gjithë punëve të bëra në shëndetësi, investimeve të kryera në kuadër të politikave qeveritare për mbështetjen e financimit të pagave dhe rritjes pagave për personelin mjekësor infermieror, atëherë buxheti i shtetit ka alokuar pikërisht për këtë rritje 1.3 miliard lekë, të cilat tashmë trupozohen në buxhetin e sistemit shëndetësor duke i përfshirë pra në buxhetin spitalor. Në kuadër të gjithë furnizimit me barë në materiale mjekësore, ekzaminimet laboratorike, imazhërike, të cilat janë në rritje duke ofruar më shumë kujdes shëndetësor spitalor për qytetarët, por gjithashtu edhe përsa i përket sistemit ambulator, ne kemi vendosur pra që të bëjmë realokime duke krijuar rezervën e nevojshme për të atribuar gjithë se cilit nga spitalet në bazë të një vlerësimi kost efektiv për çdo spital të vendit.